Mirëmbrëma të gjithëve. E ftuara ime sot më është ministra e mbrojtjes zonja Mimi Kodheli. Zonja Kodheli, mirëmbrëma, falenderoj për ndaj ftesën. Mbrëma juve. Do doja ta nisim bisedën nga një vizitë që ju keni bërë në Uzinën Ushtarake të Mjekësit pak ditë më parë, shoqëruar nga disa prej vendeve ambasadorëve të vendeve kryesore të NATO-s, ku keni deklaruar se jeni duke ndërmarrë një operacion, një si qeveri shqiptare për pastrimin e të gjitha mbetjeve kimike në vendin tonë, të gjitha hotspotet, të gjitha zonat e nxehta. Është thjesht një vullnet i mirë apo ka realisht një plan, një projekt për të pastruar gjitha mbetjet kimike që janë në Shqipëri? 31 mos gabojem. Në fakt janë më shumë se mbetjet kimike. Fjala hotspot përmban materiale të dëmshme, jo vetëm kimike, por materiale të dëmshme që kanë të bëjnë dhe me municionet. Janë 13 të një risku të konsiderueshëm, të vlerësuara nga ekspertët. Ka një zyrë e cila deri dje është mbajtur me shpenzimet të UNDP-s, me ekspertë të cilët kanë certifikuar sa herë që këto hotspote janë pastruar nga forcat armatosura të Republikës Shqipërisë. Që kjo zyrë të mund të vazhdojë të paktën të ekzistojë edhe një vit, siç është viti 2014, duhet që të ngriheshin disa fonde për të mundësuar ekzistencën e kësaj zyre që është e vetmja që mund të certifikojë nëse një vend është i pastër apo jo. Në fakt ishte projektuar që veprimtaria e kësaj zyre dhe pastrimi i hotspoteve të mund të mbyllej në vitin 2013, gjë e cila nuk u mundësua dot. Ndaj, ne e pam të arsyeshme dhe të nevojshme që të realizonim këtë tryezë të rrumullakët, më pari për të mundësuar Sa kushton veprimtarinë kjo e kësaj operacion? Ka zyre. një shifër? Atëherë ju them, mbajtja e zyrës do të jetë besoj me suportin e Ministrisë së Mbrojtjes, e cila në këtë rast tregon vullnetin e saj të mirë që jo vetëm donatorët vinë dhe sjellin para, por dhe ne mund të asistojmë ose të jemi partner në këtë gjë që i intereson vetëm dhe ekskluzivisht qytetarëve shqiptar pastrimit dhe sigurisë së ambientit ku ne jetojmë. Besoj që ne do t'i ofrojmë zyra, shpenzime të tjera korrente, në një kohë që ata ekspertë duhet të patjetër të paguhen për veprimtarinë që kanë, dhe kjo ishte një ndër arsyet e tryezës rrumbullakët. Arsye tjetër është ne kemi nevojë akoma për të larguar nga vendi pikërisht nga Qafmolla, një emër i njohur tashmë për publikun shqiptar edhe nëpërmjet medias, ku mbetje të rrezikshme kimike janë ri paketuar, ri ambalazhuar dhe janë atje të sigurta 100%, por ky ambalazhim mund të mbijetojë deri në 2 vjet. Ndaj brenda 2 vjet të 2 vjetëve që vijnë, duhet të sigurohen disa fonde për t'i transportuar ato jashtë Shqipërisë dhe për t'i eliminuar ato tjetër kund, pra jo brenda për brenda Shqipërisë. Tjetra gjë, kjo do të mundësoj vazhdimi i ekzistencës kësaj zyre dhe tendenca apo të gjitha sforcot tona për të rritur nëpërmjet donatorëve fonde lidhur me këtë proces do të mundësojnë një para, një grant bujar të konsiderueshëm nga ana e Shtetet Bashkuara të Amerikës që kap shifrën rreth 1.2, 1.3 milion euro. Qeveria gjermane e ka nisur, le të themi, dhurimin me 50.000 euro dhe kështu me radhë kërkohet edhe nga vendet e tjera, antare ose jo të NATO-s, siç ju e patë edhe për shkak të prezencës së ambasadorëve në këtë tryezë të rrumbullakët, për të mundësuar sa më shumë para në mënyrë që pastrimi i Shqipërisë të bëhet një herë për gjithmonë, të paktën nga element të rrezikshëm për jetën, për mjedisin, për burimet, për Nëse ju tokën e kuptova kështu me qartë, radhë. kjo zyre PNUD-i do thjesht do verifikoj ku janë këto hotspotet, këto zonat e nxehta, Jo, apo dhe do t'i pastroj? verifikon mbas pastrimit ton që ato janë pastruar dhe certifikon që një vend që deri dje është Po para se quajtur ti certifikoje, hotspot, duhet të pastrohen. pa A do tjetër, pastrohen këto 31? pa tjetër, ne vazhdojmë të pastrojmë çdo ditë Ku? nga në të gjitha ato pika ku mendohet se ka probleme. Sigurisht, kostoja është shumë e lartë.
është pothuajse e papërballueshme. Ne sot për hotspotet e rrezikshme kemi një vlerë të përafërt rreth 3 milion, 3.5 milion euro që na nevojiten menjëherë për të mundësuar pastrimin e këtyre hotspoteve, të paktën atyre që janë më të rrezikshme, e theksoj edhe një herë. Nuk ka më mbetje shumë të rrezikshme kimike dhe kjo është shumë e rëndësishme. Të fundit ishin ato që u ripaketuan në një proces që u përfundua në fund të... Në qendër Tiranës ka zonja ministre, te uzina Dajtin mos gabojmë. Ka. Cianur. Por dhe ato janë eliminuar të gjitha në përmjet ekspertve të Ministrisë së Mbrojtjes. Më lejonit ju them diçka. Ku i kanë shuar? Më lejonit ju them diçka. Ministria e Mbrojtjes kryesisht është përgjese për hotspotet që kanë lidhje me element të armatimeve, pravavijës ushtarake. Kryesisht ato janë ato domun që përbëjnë mbjetet më të rëndësishme. Jo, mos doshmërisht. Pikërisht në këto rrethina ku ne jemi ka pasur disa element kimik, të cilat janë përdorur dikur për përmunimin e filmave që janë po aq të rrezikshëm sa dhe edhe mbetjet që janë përdorur me një karakter ushtarak. Kështu që bashkëpunimi do të jetë absolutisht më i ngushtë me Ministrinë e Mbrojtjes, me Ministrinë e Mjedisit, e cila ka nga ana e saj një vlerësim bazuar në një projekt të PNUD-it të rreth të paktën 60-70 hotspotet të rrezikshme, që ja vinë për shkak të fabrikave apo uzinave ku ka pasur element kimik të rrezikshëm, apo të disa veprimtarive që sot janë lënë bazdore dhe ku mbetjet janë akoma atje. Ne hotspote, ju siguroj që quajmë kryesisht, vënde ku dikur ka pasur reparte ushtarake, ka pasur municione, të cilat pa dyshim duhet të certifikohen, ashtu si edhe e thash, nga kjo zyrë deri dje e financuar nga UNDP-a për të mundësuar uljen maksimale të rrezikshmërisë. Ka një kalendar, një agjend, kur përfundon Shqipëria në hartën e vendeve të pasta? Duhet të kishte përfunduar në fund të vitit 2013, për shkak të një mungese të fondeve, do të vazhdoj të paktën edhe këtë vit të bëjmë maksimumin e mundshëm. Pa dyshim varet edhe nga tryeza e rëndësishme që ne realizuam, mundësuam ditën e premte në Mjekës. Më vjen mirë t'ju them se ka qenë shumë e pranueshme edhe nga pjesëmarrësit realizimi një tryeze të tillë, jo në një dhomë të Sheratonit, as në një salon të Rognerit, por atje ku pikërisht krijohet, realizohet një proces siç është ai i demontimit të mbetjeve të tepërta për shkak të armatimeve të jashtëzakonshme. Mbetjeve ku shkojnë? Ka një procedurë e cila respektohet në mënyrë rigoroze, duhet në fakt që nëse flasim për mbetje e përsërisë kimike, ato duhet të largohen nga Shqipëria, ashtu siç do të largohen, ashtu siç duhet të largohen, sidomos ato të qafmollës. Belgjika ka qenë një vend i cili ka pranuar për shembull mbetjet tona kimike për ti asgjësuar në poligonet e saj apo në inceneratorët e saj. Ka disa specifika, kërkon një teknologji të mirëfillit të përparuar për ta bërë këtë gjë. Vazhdon. Ju siguroj që Shqipëria ka pasur ato sasira që ka pasur të armëve kimike, të cilat kryesisht janë shpërbërë, por më së shumti janë paketuar dhe eliminuar diku tjetër pra jo në Shqipëri. Tani që gjakrat janë ftohur pas protestave të refuzimit të armëve kimike, ne kemi humbur një shans apo ashtu rrodhën ujrat dhe nuk ai që don destini, ai që vullneti i popullit që protestoi dhe nuk kemi çfarë themi. Por realisht pak nga të gjitha besoj. Kemi humbur një shans. E kemi humbur një shans, ne ndofta ishte dashur ta trajtonim ndryshe të gjithë aktorët kryesor në atë gjë. Unë besoj që në fund gjithsesi të historisë ne kemi bërë më të mirën, ne kemi respektuar vullnetin e popullit shqiptar,
për të mos e ndër, për të mos e ndërmarr këtë. Mos duhet trajtuar ndryshe në raport me marrëdhëniet me publikun. Për shembull se kishte nuk kishte asnjë ekspert të ministrisë suaj. Jo, unë besoj që ekspert ka pasur, dikush edhe ka... Jo, ka dalë në publik, kishte vetëm disa oficer të kohës të traktatit të Varshavës, që dilnin dhe flisnin, por linjen të kuptoje që nuk kishin shumë dijeni. Oficerët e traktatit të Varshavës sot do t'jenë në pension. Ata dilin flisnin për armët kimike, ndërkohë që asnjë nga oficerët e trajnuar deri dhe në West Point, nuk ka dalë për të folur, do unë që a ka pasur një nga autoritetet shqiptare, po dhe nga ata amerikane, ka pasur një munges, le ta themi, qoftë edhe profesionalizmi për ta sqaruar publikun. Unë siguroj që në ushtrinë shqiptare ka akoma disa ekspertë të mirë të çështjeve kimike. Sigurisht që për fatin ton të keq ne sot përgatisim pak ose as pak inxhinier të kësaj fushe. Por në forcat aktive të armatosura ka akoma ekspertë të armë kimike. Janë po ata që e kanë bërë këtë gjë edhe me armët kimike të mbetura në Shqipëri që nga regjimi gjatë gjithë këtyre viteve. Dhe as kërkush nuk e ka ngritur në njërë zërin dhe është shqetsuar që kjo gjë ndodh. Pikërisht, sepse ka ndodhur brënda le të themi parametrave në për cilat duhet të ndodhte dhe nuk ka ndodhur për fat mirë asnjë incident i asnjë natyre. Për shkak të pozicionit që keni, donë duhet jeni. Se kështu ka qenë që nga kohë e ministrit Xhulali, që ministri mbrojtjes kishte një, le të themi, një marrëdhënie speciale me Pentagonin, pse jo dhe me Departamentin e Shtetit. Për shkak të specifikës së marrëdhënieve ushtarake të Shqipërisë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pas refuzimit të armëve kimike, ju si ministre mbrojtjes, keni vënë një ngërç ose një stepje, ose le të themi domosdoshmë që nuk janë më ato marrëdhëniet e dikushme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Jo, unë ju garantoj dhe jo sepse më duhet të përgjigjem pozitivisht kësaj pyetje që bëni. Por ju siguroj që në të gjitha rastet, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo Departamenti i Mbrojtjes, apo si që ju e quani rëndom me të drejtë Pentagoni, ka dërguar mesazhe, ka dërguar telefonata, ka dërguar, le të themi, ka shmunduar të jetë vazhdimisht në kontakt, për të shprehur mbështetjen, por jo vetëm për çështjen e armëve kimike, por sidomos mbështetjen e luftës frontale që Ministria e Mbrojtjes i ka shpallur korrupsionit, ashtu siç gjithë qeveria po e bën këtë gjë. Dhe kjo është nën vëmendjen e tyre, është e mbështetur prej tyre. Do flasim edhe për këtë temë, kam tek pyetjet, por do doja të qëndrojmë edhe pak në këtë çështje. Mendoj që kjo është parë me shumë pozitivitet. Gjithse kush ka marrë përgjegjësitë e veta për atë procedurë e cila nuk u finalizua dhe gjithse kush ka qenë mjaftueshmërisht i ndërgjegjshëm që duhet të ishte menaxhuar ndryshe, jo vetëm nga pala shqiptare, por nga gjithë si. Aktorët e interesuar për të... Sa duhet menaxhuar ndryshe, si? Ka një sër elementësh që e bëjnë një gjë të funksionojë, duke përfshirë këtu pa dyshim edhe komunikimin me publikun, por pa harruar Bashkimin Evropian, pa harruar NATO-n dhe pa harruar gjithçka që ky, le të themi, kjo ndërmarrje e jashtëzakonshme përmblidhte nga çështjet e sigurisë, nga çështjet e marrëdhënieve diplomatike dhe nga çështje ushtarake e kështu me radhë. Të gjitha patën një ngërç e cila pastaj rezultoi në një finalizim i cili nuk ishte finalizimi që mund të ishte, kishte qenë i pranueshëm nga të gjithë palët e interesuara për ta bërë këtë gjë. Ajo çka unë dua të them në këtë rast është një gjë shumë e rëndësishme. Shqipëria mund ta merrte këtë përgjegjësi, të ishte pjesë e një aksioni të jashtëzakonshëm ndërkombëtar për t'i shërbyer sigurisë. Çfarë thoshin këshilltarët tuaj ushtarak? Për t'i shërbyer këshilltarët dhe ekspertët e fushës, po, siguronin që nuk do të kishte absolutisht asnjë problem të asnjë natyre për sigurinë qoftë jo të qytetarëve, por as të florës dhe faunës
përreth vendit ku do të zhvillohet procesi. Tani që kjo është qëtë një dosje mbyllur dhe besoj do në këto raste nuk përbën më sekret, por a mund të thoni do që ku që lokalizuar, në qa zone do bëjë ky demilitarizima, nuk e di termin e sak do në të kishte një vlerësim të disa ambienteve apo zonave ku kjo mund të bëhej, por gjithsesi ambientet do të ishin të gjitha reparte ushtarake. Pra nuk do të kishte reparte ushtarake, ishte edhe Gërdeci, por doon cili po qen afër qendrave të banuara, që afër aeroportit, afër kryeqytetit, afër qytetit të dytë. Don kush ku do ishte ky vend? Që ju mendoni se do ishte i sigurt? Jo, jeni i sigurt që Gërdeci ishte një repart ushtarak akoma aty? Brigada e tankeve kishte qenë. Kishte qenë. Ka shumë gjëra që kanë qenë të ushtrizë nuk janë më. Ndërsa ju siguroj që kjo gjë mendohej, ishte vlerësuar që do të bëhej në një zonë ushtarake totalisht në distancë të mjaftueshme sigurie nga zonat e banuara. Kaq sekret është sa nuk e thoni se ku do ishte? Po nuk besoj që është më në interes të publikut ta di këtë gjë. Publiku mori një përgjigje pozitive nga kërkesa që i bëri kësaj qeverie dhe kjo besoj që është gjëja më e rëndësishme dhe mësimi më i madh që ne mësuam dhe që i dham padyshim publikut. Shtypi në atë periudhë ka spekuluar dy vende, ka Sazanin dhe Bishpallën. Mund ta konfirmoni këtë domosdoshmë që këto mund të ishin dy vendet që nuk ishte akoma e përcaktuar, sepse pa marrë një përgjigje pozitive politike nga qeveria shqiptare, asgjë nuk ishte e fiksuar. E qartë. E kuptoj që refuzoni ta thoni. Vazhdojmë me sërish me aspektin e ushtrisë në raport me punët civile. Javën e kaluar ndërmorët një nisëm dohën për pastrimin, futjen e ushtrisë në pastrimin e territorit. A mendoni se kjo është një nga detyrat e saj funksionale, se duhet pastroj ushtria në madje ka pasur edhe prefektin e Shkodrës, dohën që e ka quajtur demagogji këtë nisëm? Atëherë ju them, pa dyshim që ushtria merr pjesë në aksione civile ushtarake. Ushtria ka repartet emergjencave. Dhe unë besoj fort, madje fort, që një ndër emergjencat më të mëdha në këtë vend është emergjenca ambientale. Ka një komitet menaxhimit integruar të mbetjeve, i cili është një komitet ndërministror që drejtohet nga Ministria e Mjedisit, ku bën pjesë Ministria e Transporteve, Ministria e Turizmit dhe Territorit dhe Ministria e Mbrojtjes. Dhe jo pa qëllim, Ministria e Mbrojtjes është atje. I ka mjetet, e ka ekspertizën, i ka njerëzit për të mbështetur këtë nisëm, ju them këtë task force të jashtëzakonshme që është krijuar, tek e cila ushtria, forcat armatosura, Ministria e Mbrojtjes, qeveria beson fort. Ne kemi një emergjencë të jashtëzakonshme ambientaliste, që lidhet më së pari me sigurinë e qytetarëve. E para. E dyta gjë, ka pasur dhe një qëllim, le të themi, tjetër ky aksion, i cili do të vazhdoj edhe në javët në vazhdim. Ka qenë në një farë mënyre, e thënë në thonjë zandofta, qortues ndaj publikut, qortues ndaj pushtetit lokal. Ne duhet të refuzojmë të jetojmë në një vënd as pak të pastër. As kush nuk do të dëshiron të jetonte në një ambjent të tillë. Po, por duhet ta mbajmë këtë gjë. Po sigurisht për ta mbajtur duhet. Shteti duhet krijojë struktura të tilla, infrastrukturë të tillë që ku të ketë kosha dhe këto kosha të mblidhen dhe pastaj të hidhen në. Nuk janë të mjaftueshme zoti Babaramo. Unë kam eksperiencat e mia personale, sepse fakti që kam punuar në bashki, më ka bërë të përballem me disa mentalitete të publikut. Por gjëja që më ka vrarë më shumë është fakti që unë si qytetar e hedh një hedhurin poshtë sepse unë paguaj taksën e pastrimit. Por nuk është ky morali. Nuk mund të jetë kjo përgjigja e qytetarëve. Ne duhet ta mbajmë të pastër ambientin. Ne të gjithë themi, bashkohemi tek një thënie. Dalim jashtë kufive të vendit dhe shikojmë që është ndryshe.
qoftë në Kosovë, qoftë në Malzi, dhe po flasë vetëm për vëndet. Ku të qojnë bashkit këto mbetjet urbane në qoftë se Ministria nuk ju ndërton landfile? Atëhere, Shqipëria i ka disa landfile. Ka landfilin e Bushatit, që është një landfil i ri. Ka mos marveshje, midis për shkak të tarifave, shkaqet të menaxhimit, nuk dua të hy tani në këtë debat, sepse nuk besoj që zgjatemi shumë dhe nuk është objekt. Por gjëja që unë dua të ndaj me ju është kjo. Ne të gjithë duhet të ndërgjegjësohemi një herë për gjithmonë, që nga fëmijët që shkojnë në klasë të parë deri tek ata që kanë akoma mundësi të marrin frymë në këtë ambient. Është e jona e gjithë Shqipëria, ambienti është i përbashkët, pavarësisht çfarë backgroundi kemi, pavarësisht se sa të pasur, sa të varfër jemi, pavarësisht se ecim me makina apo ecim me biçikletë, ka të bëjë me dy gjëra shumë të rëndësishme. Shqipëria duhet të jetë e pastër për shkak të sigurisë që duhet të krijojë. Shikoni se çfarë ndodh me smundjet në Shqipëri, po rriten në mënyrë galopante dhe një ndër arsyet themelore pse kjo ndodh është ajri që thithim, mbeturinat që hedhim. Tani, unë për para disa muajsh, u bën tashmë disa muaj, ne patëm një iniciativë tjetër që ishte ta pastrojmë Shqipërinë në një ditë, si është një ditë ndërkombëtare e pastrimit. Kam qenë në Tale, në Bregdet. Gjëja që më ka lënë mbres, negative, por mbres gjithsesi, ishte që Bregdeti ishte i gjithi me hedhurina spitalore. E dini pse? Sepse spitalet, nga që nuk kanë incinerator, i hedhin beturinat në lumë. Lumi e sjell derdhet në det, deti e sjell në breg të detit. Po nuk deri në Kroaci. Absolutisht. Po kemi tek ajo pikërisht domun që Ministria e Shëndetësisë duhet të merrte masa. Po duhet i marri, por Ministria e Shëndetësisë, zotri, ka filluar diet punoj. Dhe nuk gjeni laçe, nuk ka shtretër, nuk ka aparatura që funksionojnë, i duhet të merret me incineratorë që nuk kanë qenë. Janë një sër gjërash që duhet të bëhen, dhe gjërat nuk mund të bëhen kështu. Me një të rënd lapsit, se asë kërkush nuk e ka shkopin magjik. Gjërat kanë kohën e tyre, por, ndajni duhet të akurojmë të gjithë pak nga pak, dhe gjithë se kush të bëj pjesën e vetë, segmentin e vetë të gjës, në mënyrë që në finale, ne të gjëndemi me një Shqipëri më të pasur, dhe duhet të jetë kështu. Ne duhet të insistojmë dhe do insistojmë dhe do vazhdojmë ta kemi task force-ën të ngritur për të treguar që Shqipëria mund dhe duhet jetë më e pastër. Zonja Ministre, do doja të pyesja për vizitën që ju keni bërë para pak ditësh në Athinë, u pritet nga autoritetet më të larta të vendit, përfshirë dhe kryeministrin Samaras. Shqipëria në dijenin time ka disa çështje të hapura me Greqinë. Një nga to është dhe kufiri, delitimi i kufirit detar, vendim cilin gjykata kushtetuese e Shqipërisë e ka hedhur poshtë marrëveshjen e mëparshme të nënshkruar nga ministrat e asaj kohe, Bakojani edhe Basha. Ju e diskutuat këtë çështje me homologun grek, po qoftë edhe me kryeministrin? Atëherë, me kryeministrin Samaras pata kënaqësinë të ndaj një temë shumë të rëndësishme për sot për Shqipërinë, që është ajo e statusit kandidatit, të vendit kandidat. Besoj që për fatin tonë të mirë, Greqia mban presidencën e radhës dhe e shikoi qeverinë greke në vullnet të plot politik për ta asistuar, mbështetur Shqipërinë në rrugën e saj europiane. Me kushte? Në diskutimin që unë pata me kryeministrin Samaras, nuk kishte asnjë kusht përveç faktit që Shqipëria e meriton. Madje e meritonte që ta merrte këtë status. Por Shqipëria duhet të jetë e fokusuar në reforma, ashtu siç do të jetë, duhet të vazhdojë të bëjë detyrat e shtëpisë deri sa ky vendim të merret. Dhe ne në rri mirë kjo gjë. Ne duhet të vazhdojmë të jemi të fokusuar në reformat që kemi që ne ministre, po përpiqem t'ju besoj, por precedentet nuk ma lejojnë. Kam parasysh doon se nuk po flasin për një vend skandinav, po flasin për një vend ballkanik, i cili qenien me veten në Bashkimin Evropian dhe në NATO e ka shfrytzuar ndaj fqinjve. Rasti më i fundit është në Maqedoninë. Ky ishte diskutimi që marrëveshja me kufirin që ka qenë sikur. Ky ishte diskutimi që bëm. Me homologun Avramopoulos diskutuam
çështje që kanë të bëjnë me NATO, çështje që kanë të bëjnë me bashkëpunimin midis dy vendeve NATO, pra çështje që lidhen ngushtësisht dhe thellësisht me problemet e mbrojtjes dhe të sigurisë. Që janë të shumta, si të bashkëpunimit, si të problematikës, sepse ne jemi dy vende kufitar, ka trafik, ka refugjat që vinë nga vende me probleme sot. Ju njoftuan që kanë rikthyer ushtrinë në kufirin shqiptar? Nuk ka asnjë problem që ata nuk kanë rikthyer ushtrinë në kufirin shqiptar, ata kanë bërë disa manovra, çdo vend i NATO-s bën manovra, diku i bën manovrat vetëm me forcat e veta, diku i bën të përbashkëta. Ne jemi dy vendet NATO-s dhe është krejtësisht normale manovrat që manovrat përgjithësi do komentohen nga gjithë analistët. Ndërsa çështjet si demonstrim force. Çështjet që kanë mbetur pezull midis Shqipërisë dhe Greqisë, kryesisht u prekën dhe u diskutuan me presidentin Papulias, me cilin unë pata po një takim tjetër gjatë vizitës. U diskutua pa tjetër çështje e detit, u diskutuan çështjet e toponimeve, u diskutuan dhe çështjet e varezave, ashtu si diskutua edhe çështje e ligjit luftës. Gjërat po ecin. Ti marri me rat. Gjërat po ecin. Nga ligji i luftës. Ata e mohojnë të paktën publikisht deri para vizitës suaj e kanë mohuar se ligji i luftës është në fuqi. Ligji i luftës është në fuqi, pavarësisht se ka një vendim të qeverisë. Të qeverisë për të mosu konsideruar. Është besoj fat që presidenti Papulias pikërisht ai është në atë pozicion sot, pra kryeson shtetin Helen, sepse në fakt ai njihet për një ka një ndryshim të qëndrimit të Greqisë në këtë çështje, për një politikan i cili ka shtyr gjërat që të bëhen, qoftë kjo me hapjen e pikës Kakavis në vitin 87, në qoftë që zgaboj me Rais Malilen, kështu që ka një shikohet një pozitivitet në marrjen në shqyrtim për zgjidhjen e çështjeve. Pa dyshim ne kemi një vendim të gjykatës sonë kushtetuese lidhur me problemin e detit, por sigurisht ka konventa, ligje ndërkombëtare që rregullojnë marrëdhëniet ose i fusin dy shtetet në diskutim në momentet kur shtetet për të njëjtën problematik kanë opinione të ndryshme, kanë këndvështrime të ndryshme, madje shpeshherë kanë edhe ligje të ndryshme brenda vendeve të tyre. Toponimet mbetet një problem i rëndësishëm për Shqipërinë dhe shqiptarët, për një fakt shumë thjeshtë. Zoja ministri Milioni i marri me radhë. A ka një ndryshim pas kërkesës gjithë autoriteteve shqiptare që Greqia të heqë ligjin e luftës? A ka një ndryshim qëndrimi në Athinë? Unë nuk mund të them. Mund të them vetëm kaq që vullneti i mirë politik i shtyn gjërat që të ndryshojnë. Dhe unë e shikoj marrëdhënien e Shqipërisë me Greqinë në pikën e vetë më pozitive dhe në marrëdhënie të jetë intensive dhe mirë kuptimi. Flasim për kufirin detar. Çfarë u diskutua teknikisht, kur do nisin ekspertët të fillojnë negociatat? Besoj që shumë shpejt do të ngrihen grupet e punës për të diskutuar kjo gjë. Gjithsesi, ju them, konventa ndërkombëtare e mundësojnë fillimin e diskutimeve mbas një vendimi absolut si që është vendimi i gjykatës tonë kushtetuse, i cili është krejt i qartë për çka flet. Sot unë mendoj që një nga gjërat që ne kemi kërkuar me insistim, këtë kërkojnë në bisedime edhe ministri Bushati, i cili udhtoi pak javë mbas që unë u ktheva nga Greqia, për të mundësuar grupe pune, siç dhe janë ngritur, lidhur me toponimet. Unë besoj që kjo është shumë e rëndësishme për shqiptarët që jetojnë në Greqi dhe që kanë probleme të lëvizjeve midis dy vendeve. Grupet e punës kanë filluar të funksionojnë, do të vazhdojnë të... Mbi që bazë do bëhet? Mbi bazën e emërtimeve që Greqia që ka përcaktuar në OKB? Po, Gjeneva ka një procedurë të përcaktuar lidhur me emrat dhe gjërat. Unë mund të them diçka, zoti Paparamo. Gjërat nuk janë të shkruar njëherë për gjithmonë. Gjërat mund të ndryshojnë. Në qoftë që është vullneti i mirë dhe mendohet që për të mirën e qytetarëve
diçka duhet të ndryshojë, ne do ta gjejmë mënyrën për ta facilituar, për ta thjeshtuar këtë gjë. Greqia deri në fokusin ton sot toponimet janë një ndër diskutimet më të rëndësishme, ju a them, e theksoj për një fakt shumë thjesht. Shumë njerëz, shumë shqiptar që jetojnë në Greqi ose që kanë fëmijë që kanë lindur atje, e kanë cila të nevojshme. Cilat shqiptarët duhet bëjnë, don këta që kanë këto probleme duhet bëjnë pasaportat nga e para. Kjo është për t'u vendosur, kjo është për t'u vendosur se si do të bëhet. Gjithsesi, mendoj që jemi krejt afër zgjidhjes së emrit të toponimeve. Mbi çfarë baze, cila është baza? Sigurisht, gjërat nuk ndodhin nga nesër, nga sot nesër, por do të shtyhen që të realizohen. Dhe unë jam besim plot që kjo do të ndodhë. Një nga gjërat e para që do të zgjidhet në gjithë këto, në gjithë të këtë problematikë, është pikërisht çështja e toponimeve. Pra kjo është çështja e parë që do zgjidhet në... Besoj që duhet jetë kështu. Pasaj gjithsekush, çdo shtet shtyn problemet e veta që ka. E qartë, deri para një i kufirit detar është i përbashkët, sepse aty mendohet që ka vendburime të jashtëzakonshme nafte dhe gazi. Pak të një studim norvegjez kshu mendon, kshu pasqyron. Greqia deri para një viti kërkonte që negociatat të vazhdonin mbi bazën e marrëveshjes që është rrëzuar tashmë nga gjykata kushtetuese shqiptare. Kanë ndryshuar këtë qëndrim, pra janë gati të nisin nga e para negociatat, apo do bëhen mbi bazën e marrëveshjes që është rrëzuar? Besoj që marrëveshja që konventa ndërkombëtare do të mundësoj një bazë të mirë me cilën do të rinisin negociatat, besoj. Do me thënë, kjo është një gjë që duhet... Qëfar korrigjon konventa që është bërë gabim? Shiko, unë nuk jam në ekspertit i të drejtës ndërkombëtare. Si politikan, mund t'ju them që ne do të bëjmë më të mirën, por do të bëjmë gjëra lidhur në lidhje me marrëdhëniet midis dy vendeve. Për ne, është shumë e rëndësishme që teritori i Shqipërisë të jetë ai që ka qenë, që qytetarët të mund të respektojnë se nuk janë respektuar deri dje, qoftë ata që jetojnë brenda vendit, qoftë që ata që jetojnë jashtë vendit, të mund të ndihet që shteti shqiptar është pranë tyre dhe bën për ta. Dhe kjo për mua si politikan është shumë e rëndësishme që ne këtë ta transmetojmë tek njerëzit. Nuk ka ndryshim të kufive, por ka bashkëpunim intensiv për të mirën e të dy vendeve, për sigurinë rajonale edhe për më shumë se kaq. Për ndërtim varreze, ju kërkuan se sa herë shkon një zyrtar i lartë shqiptar? Ka dy komisione që do të rifillojnë punën edhe për problemin e varrezave, në mënyrë që edhe për këtë problem të mund të bihet dakord për teknikalitetet dhe mënyrën se si do të vazhdohet më. Po, a mendoni se janë ca si shumë, se janë aktualisht tre? Ku kërkohet, ku rivendikohet tjetër ndërtimi një varreze? Unë besoj që ne duhet të jemi të respektushëm për çka historia na ka mësuar. Por, sigurisht që i mbetet vlerësimit të komisioneve të përbashkëta për të finalizuar një marrëdhënie e cila unë besoj që mund të zgjidhet. Nuk e shikoj të vështirë, e shikoj vetëm teknikisht kërkon kohën e saj për të bërë një rezultat. Për ta mbyllur këtë kapitull, pra ju keni bindjen se nga gjithë autoritetet e larta greke që takuat, nuk ka pasur asnjë kondicionim për dhënien e statusit kandidat? Jo. Zonja ministre, do doja ta vazhdonim bisedën pikërisht nga dy dosjet që ju keni çuar, ju si ministri, për pararendsin tuaj zotin Imami. Çfarë elemente të rinj ka dohon që ju keni nisur prokurorisë për të hetuar zotin Imami? Jo, ju them të drejtën, përgjigjen do t'ja nisja jo duke u përgjigjur drejt për drejt kësaj pyetje, të paktën për momentin. Unë kam bindjen që ato janë dosje në hetim, pra duhet organet kompetente të vazhdojnë hetimin dhe të merren me hetim duke respektuar ligj. Ajo që unë dua të ndaj me ju në fakt, është diçka që realisht më rrit në zemër.
të tregoj se si e gjeta unë forcat e armatosura vitën e parë që shkova në zyrë. Do të përbënte një informacion të klasifikuar nëse këtë gjë do ta thosha ditën e parë të punës time. Nuk përbën sot më një informacion të klasifikuar për aq kohë sa kjo është diçka që është superuar, që është kaluar tashmë. Çfarë është kjo? Nuk ishte asnjë litër benzinë, as naftë në serbatorët e anijeve, makinave apo vendeve ku mbahen karburantët në ushtrinë shqiptare. Kjo do thotë që gatishmëria ishte zero. Për të mos folur për gjëra të tjera. E para, e dyta gjë. Në të gjitha takimet ndërkombëtare që un kam bërë me personalitetet më të larta, duke filluar nga sekretari i përgjithshëm Rasmussen dhe duke vazhduar me homolog apo përfaqësues të lartë të Departamentit të Mbrojtjes, kryefjala e takimit ishte korrupsioni që kishte mbërthyer forcat armatosura dhe misionin e mbrojtjes. Ja thoshin partnerët, kolegët tuaj të vendimtarëve. Dhe ju siguroj, po se sigurisht, sepse në qoftë që unë flisja për ndarje të informacionit midis dy vendeve, dhe ata më thoshin, zonjë, ne nuk mund të ndajmë informacion me ju, sepse institucionet me të cilat duhet të ndajë informacionin janë institucionet korruptuara dhe përpasoj të pabesueshme. Kjo është shumë e rëndë. Pra kjo është gjëja për cilën ne duhet diskutojmë. Do ta specifikoni, ta lokalizoni cilat. Jo, nuk ju e specifikoj dot për fat të keq. Që t'jeni më besueshme. Tani, e besueshme un jam për shkak se kam fjalën. Kjo është ajo që më bën mua të besueshme ose jo të pabesueshme. Un nuk jam një njeri që duhet të nxjerr disa fajle t'ju tregoj në media se kjo është letra për cilën përpiqeni të ruani konfidencialitetin me komunikimin me partnerët. Por ju siguroj. Për çfarë informacioni ata refuzonin të njoftojnë? Informacion të klasifikuar, informacion të gjitha natyrave. Ju e dini që ka një marrëdhënie të ngushtë midis vendeve anëtare të NATO-s. Ku shkëmbehen informacione dhe ku shkëmbehen dokumentacione dhe në disa raste ata refuzonin ta bënin këtë gjë për shkak të kujt fusheqin këto informacione? Të gjitha natyrave, po gjithmonë të mbrojtjes. Pra, kjo tregon për mjerimin ku kishte rënë Ministria e Mbrojtjes dhe forcat tona të armatosura. Megjithse jo të gjithë ata që sot janë forca aktive armatosur dhe ata që sot punojnë në Ministrinë e Mbrojtjes janë të tillë. Duhet ta theksoj këtë gjë. Ndaj është në detyrimin tim kushtetues, në detyrimin tim ligjor dhe në detyrimin tim moral si politikane të mundsoja transparencë në institucionin që unë drejtoj. Dhe nuk ka fare të bëj me çështje personale, fare, përkundrazi, nuk ka fare të bëj me problematikë që nuk lidhet me kushtetutën, që nuk lidhet me rregulloret, që nuk lidhet me ligjet. Ka të bëj thjesht dhe vetëm me detyrimin tim si një njeri që drejtoj atë institucion sot dhe detyrimin e kësaj qeverie të bëj transparencë. Ju po Shqipëria, ju lutem, ju po jepni më lini të mbaroj. Jo, Shqipëria më me pyetjen. Jo, ju thoni domun që po Shqipëria më duhet ta rikthej në mendje këtë gjë. Shqipëria për çdo ditë dhe për çdo vit që kalonte nën qeverisjen e mëparshme klasifikohej keq dhe më keq. Qoft korrupsioni si perceptim, qoft korrupsionin si fenomen i verifikuar. Tek forcat e armatosura tek Ministria e Mbrojtjes. Ato janë të parat që janë futur në Evropë, e kanë modernizuar, paktën para arsit tuaj thonë do unë që e kemi modernizuar ushtrinë shqiptare, dhe është një fakt që Shqipëria është në NATO. Atëherë, fakti që Shqipëria është në NATO është një fakt shumë i rëndësishëm. Por jo do mëzdoshmërisht, kjo do të thotë që forcat e armatosura të një vendi NATO si Shqipëria janë njësoj të modernizuara, të paisura, të trajnuara, të stërvitura si një vend tjetër anëtar i NATO-s. Që kjo të mbrihet, forcat e armatosura duhet të kalonin, siç dhe po kalojnë, në një proces transformimi. Problemi është që ka pasur në vite
forcat e armatosura dhe në Ministrinë e Mbrojtjes mjaftueshmërisht para për të filluar modernizimin e ushtrisë. Ju shpjegoj me dy fjalë për publikun më së pari, çfarë do të thotë modernizimi i ushtrisë shqiptare. NATO-ja do të thotë interaktivitetin mes trupave të gjitha vendeve. Mes të gjitha vendeve. Dhe të pyet. Ti zotri, çfarë i ofron këtij interaktiviteti? Ti thua, unë i ofroj një batalion këmbësorie, i cili duhet të jetë i pajisur me armatime, me trajnime, me të flas anglisht, të flas anglisht, ë, një sër gjërash. Nuk është bërë. Megjithë që është thënë që do të duhet bëhej, duhet të kishte përfunduar në vitin 2013-2014. Nuk është bërë, nuk ka filluar të bëhet. Dhe për çdo vit, këtyre zotërinjve, të cilëve ne u kemi thënë që jemi gati ta bëjmë këtë gjë, i është thënë që po shiko se ne kemi disa probleme, prandaj po e shtyjm për ca vite më tutje. Në një kohë që e kemi pasur mundësinë ta bëjmë këtë gjë. Por jo, ne paratë e modernizimit dhe nuk kemi duke folur për për shifra astronomike, zoti Babarama. Ë? Për shifra jo. I kemi çuar në destinacione të tjera. I kemi çuar për të bërë makiazh. I kemi çuar për të bërë festa. I kemi çuar për të bërë albume televizive. Po, i kemi çuar për të bërë për të sponsorizuar aktivitete. Por asnjë qindark nuk kemi çuar për të filluar modernizimin e ushtrisë. Pra ne kemi forca speciale dhe më vjen shumë keq. I çojmë me duar në xhepa. I ata shojmë pran disa forcave të tjera speciale. Sepse ne nuk i kemi pasur parat për ti suportuar këta, jo vetëm me trajnime, jo vetëm me mësimin e anglishtes, jo vetëm me stërvitje, por edhe me armatimin për katës, që duhet dish ta përdorësh, po që duhet ta përdorësh duhet ta kesh. Dhe i kemi pasur mundësit ta bëjmë këtë gjë. Në një kohë që kemi bërë shpenzime në drejtje. Mundësit e për fonde. Pa tjetër. Dhe ku kanë shkuar këto fonde? Ju a thash pra ku kanë shkuar? Kanë shkuar sa kudo? Vlera, sa është vlera e këtyre donë që ju quani abuzime, spekulime? Po janë miliona e euro, zotri. Të para të taksa paguesve shqiptar. Dhe në petkun e të qenit informacionet klasifikuara, apo informacionet që publiku nuk duhet i di, është abuzuar. Madje nuk është shkuar të raportohet as në Komisionin e Sigurisë dhe të Mbrojtjes, që është një komision me antar të certifikuar, ku detyrimi i çdo ministri dhe i çdo qeverie për të raportuar është aja e punës. Pikërisht, doon muajt e fundit të opozitës, disa deputet të Partisë Socialiste kanë kërkuar një komision për të hetuar Ministrinë e Mbrojtjes. Tani ju e kontrolloni atë Ministrinë e Mbrojtjes. Çfarë keni zbuluar nga ato që ky komision kërkonte të dinte atëherë? Ka një film shqiptar të Bardhezi, besoj, ka qenë filmi, ku i thot një artisti të madh, tashmë të larguar nga jeta, e pyet, i thot, po, sa pun ka këtu? Ka për sot dhe për nesër. Ka për sot dhe për nesër. Po. Kjo është përgjigja. Ka shumë dohën. Dy dosje janë quar deri tani dohën. Ka dhe dosje të tjera? Ju a thash përgjigja. Pra dhe ju doon këmgullin doon që kjo është informacion i klasifikuar dhe publiku nuk duhet ta di. Jo, është në proces, është në proces. Ne, unë nuk mund të, jo, nuk ka të bëjmë me klasifikimin. Është një pun pothuajse rutinë e drejtorisë inspektimit dhe auditimit për të mundësuar një transparencë. Ju siguroj pa më të voglën tendencë për të shkuar për të gjetur të paqenën apo të pamundurën. Sa kohë u bë nga dosja e parë? U bë 2 muaj, mos gabojem apo jo? Po. Paka shumë. Si po reagon prokuroria? Ka kërkuar bashkëpunim, e ka marrë seriozisht, apo sepse nuk po shikojnë donë, kanë vajtur disa dosje, por ngeci në... Duhet të pyesni zotin Lalla për këtë, se dëgjova dhe sot që kishte dalë dhe kishte folur për rritjen e nivelit të krimit edhe të problemeve të kësaj natyre, kështu që besoj që nuk e kam të informacion, sepse duke pasur shumë punë për të bërë në ministrin, nuk më del koha të pyes për mbarvajtjen e punës të institucioneve tjera. Si gjaja ka punë për sot dhe për nesër. Mirë, po një punë për që ju intereson gjithë shqiptarëve është një akuzë që keni ju si socialist
në pozitë e keni përsëritur shpesh, që shiu përdorej për të survejuar shërbimi informativ ushtarak, për të survejuar përmes pajisjeve që ishin bler së fundi drejtuesit të opozitës dhe ambasadorët e vendeve më të rëndësishme. E keni certifikuar këtë akuzë, e keni gjetur, keni mundur ta vërtetoni? Është akoma në investigim këtë çështje, në inspektim dhe në auditim. Dhe në momentin më të parë që do të kemi konkluzionet, jeni të sigurt që do të bëhet padyshim publike dhe për media. Gjasat shenjat si janë që ka pasur? Unë besoj që opozita ka pasur të drejtë. Pra që shiu e ka... Opozita e atëhershme ka pasur shiu survejuar Partinë Socialiste, drejtuesit e Partinë Socialiste? Mendoj që i ka te i kaluar kompetencat. Qfar element është keni gjetur? Është një çështje në investigim. Kështu që më vjen keq, nuk është një informacion që mund të ndaj sot me ju. Keni marrë masa? Në që kuptim? Që ata që kanë shqipë se kjo është shkelësh kushtetutën, ligjin, gjithë shka. Unë besoj që në momentin që ne do të kemi konkluzionet tona, ato do t'i bëhen prezent prokuroris, e cila duhet bëj punën e saj dhe më pas gjykatat të punën e saj, edhe në këtë mënyrë të mund të hedhim dritë mbi një, le themi, mbi një situatë ose mbi një ndodhi ose një shumë ndodhish për cilat opozita ka pretenduar se gjëra antikushtetuese në shkelje të plot të ligjit, në abuzim të plot me pushtetin, kanë ndodhur në atë periudhë. Survejimi opozitës së dikushme përfshin edhe interceptimet telefonike? Nuk di t'ju a them. Nuk di t'ju a them. Nuk e kam akoma këtë informacion. Nuk e kemi. Po çfarë dyshohet atëherë, don? Çfarë survejimi bëhet fjalë? Qofse don, nuk survejonin telefonat atëherë çfarë? Jo, nuk e di. Ajo që di t'ju them është që agjencia e shërbimit informativ të ushtrisë ka për detyrë të japë informacion në vendet, për vendet dhe në vendet ku forcat tona veprojnë, si që janë Afganistani, si që janë forcat tona në Kfor, apo kudo, ku forcat tona janë pjesë e trupave paqëruese apo pjesë e trupave të luftimit. Pra ato mbrokllat nuk duhet të jenë tek Ministria e Mbrojtjes, por duhet të jenë në Irak, në Afganistan. Kjo është logjika. Dhe i keni quar? Nuk kanë shkuar në DNA-n time. Pa tërë i lindet drejta, jo, aktualisht, ju i keni quar? Ja. Për momentin, unë besoj që forcat tona janë të sigurta, sepse është dikush tjetër. Është vllai i madh që e bën këtë gjë edhe për forcat tona. E qartë. Pra dhe vazhdojnë të jenë këtu. Që ju garanci jepni se nuk i përdorni si që i përdorni edhe të më pashmit. Garancia është zbatimi ligjit. Jeni të hapur do... Ligjet janë të shkruetura shumë mirë. Jeni të hapur për një komision, do në që antarët e komisionit sigurisë ta verifikojnë qofse... Absolutisht. Antarët e komisionit sigurisë dhe komisionit sigurisë ka të gjitha të drejtat që ligji i jep për të investiguar në veprimtarinë e ministrisë. Pra ju nuk do bëni si ministri Mami, do në që t'ju mbyllni derën dhe deputetve do në janë... Ashte koti përgjigjen kësaj pyetje, sepse ju e dini përgjigjen. Nuk do t'jetë ky kur rasti im. E qa. Ju jeni një nga tre ministrat, bashme të drejtësisë dhe të jashmi, do në që keni përshka këtë pozicionit lidhjet më të drejtë për drejta me presidentin e Republikës. Si janë raportet tuaja me presidentin Ishani? Institucionale, pozitive. A ishë komandanti i përgjithshëm i forcave të armatosura, i raportoni, sepse her pasere thot dojnë që nuk kam informacion, si që tharë që nuk kam informacion për rastin e mbetjeve kimike të Siris. Presidenti Republikës i ka të gjitha mekanizmat ligjorë për të pasur informacionin në cilin ka nevojt ketë. Nuk ka asë një problem. Ka këshillë sigurie, ka gjitha... E mbledh këshillë në sigurisë, e thret? Në DNA-n time dhe në këtë moment,
se dita këtë tiru, sepse unë duhet isha pjese. E qartë. Me ish kryeministrin Berisha, si keni marrëdhënie don, marrëdhënie politike, po edhe personale, sepse në replikat që patët pak ditë më parë në parlament, shumë vetë u bën kurios kur tha don që i detyroheni për babain e tjera me radhë, don, si është e vërteta? Jo, nuk besoj që është e drejtë që unë të ndaj këtë gjë personale me publikun, sepse nuk është në interes të publikut. Publiku do të dëgjoj atë që është në interes të publikut. Ajo është një gjë krejt personale. Në fakt, ju them të drejtën, nuk do të kisha dashur kur ta përdorja atë emër, pra emrin e babait tim, për asnjë gjë që ka lidhje me punën që unë bëj, sepse është ai ka qenë njeriu që më ka dhënë jetën, ai ka qenë njeriu për cilit kam mësuar shumë, më shumë se sa shumë të tjerë. Dhe ndofta pa dyshim një nga njerëzit që kam dashur më fort në jetë. Dhe humbja shumë e hershme e tij më ka lënë një plagë siç do t'ja linte çdo fëmijë për çfarë Berisha është kujdesur si mjek, kjo është e vërteta në mesa ajo kuptoj. Ajo është. Kështu që po. Pjesën tjetër pastaj e dini. Vazhdimi të fjalisë. E qartë. Si është situata në Partinë Socialiste në grupin parlamentar? Media, sidomos shtypi i shkruar, thotë doon që ka grupe të pakënaqura, që ka shkruar një lloj dualiteti mes antarëve të kabinetit qeveritar nga njëra anë dhe grupit parlamentar nga ana tjetër. Dhe ka një perceptim doon që në grupi parlamentar nuk është aq aktiv në parlament për të mbrojtur nismat e qeverisë. Jo, nuk e shikoj kështu. Unë mendoj që nëse ju keni një perceptim të tillë si media, kjo ndoshta vjen edhe nga shumë emra të rinj që janë në grupin parlamentar. Nuk kanë eksperiencën, nuk kanë guximin për të treguar atë që mbrojnë, atë që dinë, ta tregojnë këtë gjë. Edhe kjo vjen edhe me eksperiencë, ju them të drejtën. Ti mund të jesh kesh qenë shumë i zoti në profesionin që ke bërë më përpara, por ajo ka specifikat e veta, është një arenë e fort, do të thosha, Po është pak dhe si lëndimi elefantësh. E përplasjes së mendimeve, të opinioneve, apo dhe më shumë se kaq, për fat keq. Kështu që besoj që kjo është një ndër arsyet. Senatorët janë aty, përgjigjen, janë aktiv. Jo, për senatorët e kësha fjallëm, senatorët nuk janë aktiv. Absolutisht. Ose kur janë aktiv, janë shpesher kritik ndaj zotit Rama. Kam parasysh zotin Blushi, zotin Majko. Un kam parasysh zotin Braçe, një senatorin më aktiv, do të thosha, si gjithmonë, i cili është absolutisht një nga mbështetësit tanë më të mëdhenj. E falenderoj pa mas për atë që bën, sidomos në një arenë si ajo e parlamentare. Po për vretjet e zotit Blushi, që mendim keni? Cilat? Po që tek zëri kundër që ka në komisionin për emërimet e ambasadorëve të rinj. Është në të drejtën e zotit Blushi të ketë të bëj pyetje dhe të ketë komente për kandidaturat. Jo, Partia Socialiste është një parti e madhe dhe me përmasa të konsiderueshme demokracie brenda vetes. Kështu që mendoj që është okay që është kështu. Ajo ka rezistuar në vite duke qenë e tillë, duke pasur këtë përballje opinionesh, këtë debat. Edhe mua më rri mirë kështu siç është Partia Socialiste. Edhe kur sulmojnë kryeministrin. Mua më rri mirë kështu siç është kur njerëzit thonë mendimin e tyre sepse kanë të drejtë apo jo. Sepse kur ajo është në përmirësim të punës, është absolutisht duhet jetë ashtu. Në një kohë që nuk e shikoj këtë për fat keq nga ana tjetër, e partia tjetër e madhe opozitare, siç është Partia Demokratike, nuk e shoh. Do të kisha dashur shumë që të ishte kështu. Së shpeti po afrohen zgjedhjet lokale. Ju jeni e gatshme për të qenë kandidate e Partisë Socialiste për Bashkinë e Tiranës? Unë kam marrë një detyrë të rëndësishme, si që është ajo e të qenit ministri i mbrojtjes se një vëndi NATO. Pa. Vetë fjala është
rëndon. Dhe besoj që ne jemi në një proces të rëndësishëm transformimi dhe brenda ministrisë dhe brenda forcave të armatosura dhe ristrukturimi dhe ndryshimi të bazës ligjore e cila është vjetëruar tashmë, nuk është reflektuar futja në Shqipërisë në NATO në ligjet, ligjet datojnë 2002, 2004 të rregulluara rrugës, por vetëm kaq. Dhe shpresoj shumë që me punën time ta mundsoj këtë transformim pozitiv të forcave të armatosura. Një vit kohë keni? Jo, më do të më duhej më shumë, të them të drejtën. Nëse... Të paktën në llogaritë tona të mijat dhe të ekspertëve të fushës. Në qoftë se Zoti Rama do ja kërkon të kandidonit. Unë besoj shumë tek breziri. Do kisha dashur shumë të shikoja një të ri në drejtimin e kryeqytetit. Të paktën kjo është krejt një opinion personal. Do thoni ju, përgjigja është jo, unë nuk jam më e re. Jo. Jo për t'ju komplimentuar do unë, po jeni mjaft e re dhe në okay. Do në politik, tani nis politika në... Kam eksperiencat e mia të për shkak të cilave nuk mund të konsiderohem më një asiren politik, asiren eksperiencë pune, asiren moshë. Po, për shkak të eksperiencës që keni në administrimin e Tiranës, më lejoni të këm gullë, do në qofë se Zoti Rama do e kërkonte, ju do t'i thoshit po? Unë do t'a mendoja si që ka menduar çdo përvozim që Zoti Rama më ka bërë deri më sot, por besoj që do të vazhdoj të jemi e fokusuar, e theksoj në reformat brenda forcave të armatosura. E shikoj që është herët për të dhënë një përgjigje të tillë, zonja Kodheli, unë falenderoj që të pyes pyetjet. Faleminderit juve. Kënaqësi. Nderuar shikues, ndoqët intervistën me ministrin e mbrojtjes zonjën Mimi Kodheli. Ne unë Ilir Babaramo, natën e mirë gjithëve. Rishihemi të anën tjetër.